Banorët e Pallatit Desla, i cili ndodhet në lagjën numër 18 të qytetit, kanë zhvilluar paraditën e sot me një protest për para bashkisë. Ata kanë kërkuar më shumë vëmendje nga institucionet, ndërsa janë shprehur se të gjitha kërkesat e tyre kanë mbetur pa përgjigje. Janë shumë pikpyetje që ne kemi si banor, dhe sot e saj dite nuk kemi asnjë përgjigje. Kemi shkuar edhe tekstualisht vetë te institucioni i cili më thonë se i kanë ngelur topi, institucioni i institutit ndërtimit, dhe po ato na lejnë pasi lloj përgjigje. Ideja është që nga ky organ përkatës ne duam një akt ekspertizë thellume siç e përfshin edhe VKM-ja. Ai është pallat me dëmë strukturore. Banorët shpjegojnë se ky pallat në afërsi të fushës së Rërës është vlerësuar nga ekspertët ndërkombëtar si i pabanueshëm. Pallati nuk ka asnjë lloj bërthame siç është verifikuar edhe nga studio private në Durrës. Ky si pallat siç e shikoni, domethënë ashensori është komplet në tull, nuk ka asnjë lloj kolone, pavarësisht se në projekt edhe në skicë neve na thonë që ka kolona. Shkallët siç e shikoni janë të rëna, kjo pikërisht sepse për shembull në podrum, siç na thanë edhe nga inxhinieri, shkallët ishin kapur me betonin, pra me diafragmën, ndërkohë që lart janë kap vetëm solete dhe dysheme. Pjesa tjetër që vurin duke ekipi jashtë në francez tha që nuk ka dyshohet për xhep poshtë në pjesën veriore të pallatit, dyshohet për xhep për hapësirën toksore. Neve kemi dhe verifikimin nga kemi verifikimin këtu nga drejtori i shërbimit gjeologjik shqiptar që nuk ka asnjë lloj studimi gjeologjik për atë pallat. Në këtë pallat 11 katësh me mbi 100 apartamente banojnë rreth 80 familje që kërkojnë të merret një vendim pasi ndërtesa në një gjendje aktuale po i rrezikon jetën. Nuk e kuptoj se një apartament me një pallat me 105 apartamente me mbi 70-80 familje që jetojnë aty kthehet fantazëm dhe ku në qytetin e Durrësit. Tash unë dua të bëj një pyetje publike që mos zgjatem. Kujt i intereson kjo heshtje? Se aty kushdo të vi e shef dëmtimet, shef çdo lloj problematike që ka aty. Pse duhet të rrim neve lart e poshtë? Nuk dim asnjë lloj gjëje çfarë do bëhet. Bashkia është mrapa, mund dalim, mund t'ju shpjegoj edhe ju në atë rast, edhe ne jemi të qetë, edhe dim çfarë bëhet. Ky është shqetësimi kryesor, pra sepse nuk është absurde që një pallat i tillë. Neve kemi këtu edhe skicat e inklinimit, pra një pallat i tillë të lihet deri më sot pasi lloj përgjigje dhe pasi lloj shqetësimi nga, pra jemi detyruar neve si banorë që po shpenzojmë tani në kuptimin po marrim inxhiniera, po marrim topograf, po marrim gjitha institutin ndërtimit vetëm të vizë i ka gjitha